Zona e Porto Romanos vazhdon të mbetet problem për banorët e saj, ndërsa ndotja kimike dhe ajo ekologjike shënon nga dita në ditë rritje duke e rënduar dhe përkejsuar edhe më shumë situatën. Kjo është zona e Porto Romanos, në të djathën tim ndodhet e kapsuluar e gjithsasia e mbetjeve kimike, niko që në kraun tjetër ndodhen dhe gërmarat e ish uzinës, por dhe ndërtimet tjera. Por është për të shqetësuar fakti që përsëri këtu ka nivel të lartë ndotjesh papastërtish, por dhe mbetjesh kimike. Djegja pa kritere dhe në ambjente të hapura e masivit me mbeturina, kanale me ujtë ndotur nga lëndët kimike, përhapja në ajër e elementeve kancerogjene është realiteti me të cilën përballen çdo ditë banorët e zonës, ku jetesa e tyre po kthehet në një sfidë kundër sëmundjeve. Na undi jeta, fëmijët e kemi të smur, kanali, kanalizimet, vjen një herë, era pre, era ato miturinat e që jetë në mileti. Nuk e duam jetën për kështu, ma mirë, tikim. Zdo gjo është katastrofë këto, këmi i kja është këto. Plerat janë i bine dhe poshtë, mirë se po i bine i grumullojnë, po i fusin edhe zjarën e nuk është një kuristar me kërndullu flakën e tyme, se tyme vjen edhe ndurë, si vetëm këtu, se më kanë marrë vetëm këtu, hajtë mirë, po vjen ndurës. Këtu është ndolli ajri i poshtër, i keqë, kanal janë pa pastore, mbeturinat plerat janë këtu tymë, ndollet që to gje, jashtë rrezik për banorët. Ka banorë që janë konë, ma di që dhe janë smurë? Shumë banorë ka që janë smurë. Djegim goma, plera, gjërash. Të merret frymë aty kur digjen këto plerat? Po. Sëmundje shumë të theksuara bile. Probleme me njerëzit që janë me azm, kardiak, plus sëmundje tjera pasaj kronike. Zona e Porto Romanos është kthyer gradualisht gjatë viteve të fundit në rajon industrial, i cili vazhdon të jetë një nga zonat me rrezikshmëri dhe ndotje të lartë ekologjike.